vendim drastik i bordit drejtues të flamurtarit pas disfatës në Skënderbeut. Ky bord, pasi ka diskutuar, ka vendosur të përjashtojë të gjithë lojtarët e skuadrës, duke shpërbërë në këtë mënyrë ekipin. Ende nuk dihen arsyet e vërteta të një lëvizje të tillë, kur vlonjatët vetëm një javë më parë festuan në ballë qëndrimin e kategorisë superiore. Mbietesë, e cila u certifikua ditën e djeshme, pas humbjes së Bylisit në Shkodër ndaj Vllaznisë. Sigurisht në këtë vendim kapital ka ndikuar paraqitja e vagët e skuadrës në takimin ndaj Skënderbeut, ku flamurtari në shumë pak raste e shqetësoi mbrojtjen kurçare. Ndërkohë që menjëherë pas ndeshjes drejtori sportiv Ardi Behari i kishte komunikuar shkarkimin trajnerit Zekeria Ramadani, fakt që e bëri të ditur vetë tekniku shqiptaru Maqedonas. Ekipi si që vërejt ishe imbi ngarkuar psikikisht me ato thashe theme që ndodhen këto dit. Mundova maksimalisht që t'ja u largoj atë ngarkesën psikike, mirë po nuk arritëm, nuk kishim mundësi tjera. Pas golit dit humbi edhe motivi që ishte ai far motivi që kishim dherë për moment. Pas ndeshës ma konfirmoj drejtori sportiv Ardi Behari se jemi të lirë të gjithë, nga stafi dherë të këfuduisët, kështu që nga sot unë nuk jam trajneri flamurtarit. Pas një sezoni plotësisht zhgënjyes ku flamurtari notoi për shumë javë në ura të turbullta, megjithëse u ndërtua me të tjera qëllime, tashmë do ta fillojë nga zero, jo vetëm në kuptimin figurativ, por edhe përsa i përket grupit të lojtarëve.